Në emër të çdo shqiptari, pavarësisht nëse jeton në veri, jug, fshat apo qytet, vitin e ardhshëm do të shpenzohen mesatarisht 263.000 lekë. Për të ndërtuar rrugë, shkolla e ujësiellsa, menaxhuar mbetjet apo për të mbrojtur nga zjarret e përmbytjet, është planifikuar një buxhet prej 737.4 miliard lekësh. Në projeksionet tona, ne parashikojmë një rritje ekonomike prej 3.8% për vitin e ardhshëm, një balancë primare pozitive, konsolidim të mtejshëm fiskal, rritje të punësimit dhe ulje të inflacionit. Projekt buxheti 2024 i përgjigjet kësaj ambicie, duke mbështetur rritjen e pagave dhe duke bërë të mundur që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur që nga qeveria për të arritur nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj. Mirë po, pavarësirë se është bugjeti më i madhë ndonjëherë, qeverisë ju deshën vetëm pak minuta për të miratuar në një situatë tensionuar dhe pas një debat. Bugjeti u votua me 74 vota pro dhe 4 kundër, ndërsa amendamentet e deputetve të Partisë Demokratike për disa nene të tiu rëzuan poshtë pa debat gjithashtu. Është për të ardhur keq se ligjë më i rëndësishëm financiar ku në çdo vend të botës ka debate pa fund dhe duhen normalisht 2 muaj për të diskutuar gjithçka, në fakt në Shqipëri kaloi për më pak se sa 5 minuta. Dhe kjo është për të ardhur keq se si 7.2 miliard euro do të thënë u votuan aq shpejt dhe pa asnjë diskutim.